Aha. Po me. Përshëndetje Alex Visha. Qysh je bre zi? Mirë ti, si ti. Po me, ça bone? Kam dasht, kam dasht ma, kam dasht me fol pak Kozakut sepse e kam ngju disa herë që e përmen. Ne du t'ja them nja dy gjana ashtu, nuk e dim ky se po që jam të fol. Po do t'ja them nja dy sene të mira. Hajde të ngjojmë. Kozaku e ka përmend disa herë, jo po më ke çu 200 euro, jo po më ke çu 500 euro. Po. Është e vërtetë o Kozak? Po, rob. Na ke rrej me 200 euro. Po, rob. Mos më plas trapi i ke thënë Medit për 200 euro, ha? Jo, jo, ky zi, jo. Ky zi, jo. Mirë që na i ka dhënë këto 200 euro, po dhe na i ka thënë ka majt me buk, a kupton gjasme na i ka dhënë për buk. Qa, qa, po me, a më le, a më lejo të foli, a t'ja kthej. Je ma i moçëm me ki fjalën i pari. Jo, jo, po, pa, jo, si ma çoj, si ka mundësi ma çoj prapë. Nëse unë jam gabim, munden me gjykue. Okej, fol. Kozak, me të fol me radhë. O Kozak, kam vunë re disa herë. Sot, për shembull, ti nuk ke nevojë për atë 200 euro. Po shumë njeri e ka nevojën për 200 euroshin dhe i duket si me kanë 200.000, se si kanë mundësi. Atëherë ti e pate nevojën, pse e more 200 euroshin? Na mashtronte më zi. Nuk është mashtrim, ka qenë nevoja dhe si sot për 200.000 për njerëz të tjerë që si kanë Për mundësi. 200.000 e kisha majt në krah, zi. Dëgjo, dëgjo, dëgjo Kozak. Dëgjo. Vlera 200 euroshit që të ka qu Medi, është si 200.000, për me mi dhanë mu dikush sot mu 200.000. Okej? Dhe mos ja hedh kurrë poshtë. Ja, mos ja kam hedh kurrë, E më myt një me llafe, se ky është pak si e ky plas direkt. Do, Po nuk është për të plas. Është për shpjegu. Tash ti e ke mundësi në kos, edhe ke mundësi me fol shumë. Po shumë njeri hala nuk e ka atë mundësi. Dhe të mirën kurrë s'duhet me harru. Ta ka qu, s'ta ka qu, pse s'ta Rob, qu s'ka kena harru më zi, po edhe ky na ka gacmu edhe ne e kena ga... Po si ka mundësi mu hapën kërkesat prapë mër burr? Po, Pa me e, prapë është. po ka, sa edhe qëta se Aleksi është shumë mirë të fol, po si më thu ti mu, um, Po ti si na thut ka majt me buk unë e këne Se ja bje shpirtin ma e tuns, plas Po tresh qa ka mu. shpirtin ma në tunë, sti Po. mër Edhe unë e kam grisi 200 ersh, edhe unë e kam grisi 200 ersh në live. Po shumë mirë më ti e ke gris për Gjatë punë të tua. nxehtësia, se se bëj, shtash më më thonë se bëj, me më kap me nerva edhe e bëj prap. Ore, kush është moderator këtu më dha? si e Çfarë jeni tu bë me, di mër ty. Po kush është ky më dha që ma bën këtë punë? Po më? që, që që atë. A që si e ndro temën, si i këpi temën, Po mirë më vdek familja, po Te mirë. qati ati, te qati qati që aty, a di si shihen, ore? Shihen shumë, porno e kanë. Edhe shtashti do me na hesh vëmendjen. Po e di Po unë. me rok shtëpia se kam fare aty, o zio. Po, po të njoh me për këtë, po të njoh me për thash ty. A më tha pas, a, a, a më shkrujte mu merë në telefon, WhatsApp, s'të mora në telefon. A Po, mora pse s'të mora? Pse s- s'kilon vend. A po Ka Aleksi si kari një herë- pra me pra. Aleksi një herë u murja kapa direkt, a di pse? Po, ke interes te Aleksi, te unë s'ke. Ka interesi. Po, pa Pse e levar. bëni ma, ma hedh Medin kundra meje, ma fol edhe i llaf si s'duhet këtu më vret mu Medi se thotë edhe unë plas trapi. Qa interesi ka? Po ku dëgjon atë di Meti? Po Ju çfarë nuk interesi dini kam se te qa Meti? folni. Po unë S'ky te është Meti çfarë problemi. interesi kam? Ja, Po, po, po shky është problemi. Si? Un, un, në gjë, në gjë ka, unë në numrin e Aleksit e kam, e kam, e kam taku, kam taku ty për atë zot. Unë Aleksin aty kur e marr në telefon, kur t'jam të dek, o Aleks, apo më më një mu, vëlla. Unë Edhe kam ky s'e kur me dej. E, Kozak, a din, e, Aleksi kur s'm ka ul, Rëp ti jo kur. edhe kur s- ti si ti, Po ku sa që të ka ul Aleksi, unë atë përmena gjë Aleksi, mos tash gjë fare më shoh. jo, jo, se ti si ti pish dy birra, Bosh i fortë edhe nesër të kërkon falje ti, ma e dim. Po, ka, a din, për ato meti, s- kam shumë shok, gjithë jetën kam me dash, po me dy rrjete sociale, vëlla, ja qatë fytyra, ja... njerëz, ja të prej njerëz. Sa ma larg teje është sa që ma mirë, kështu privat, knaqëm, duhem. Po më thirre për live, mo, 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 vëlla, të lutem për atë zot, larg teje. Se ka pasoja të maja, vëlla. Ti je intrigant i zgjuar, ti shan edhe nesër ai kërkon falje. Unë nuk i me kërku falje, unë jam Them hajt ta ta lujt, aty nes nesër edhe 500 herë i kërkon falje. Jo pse ma ça ka me kërku falje kur bo gabim normal që kërko falje. Po si me sha njeri nga ropt pin Jo alkool mos ja me sha fut një njeri vizë. nga ropt, po më dha nga ropt kur pi dikush e nuk Po ka si, po si ti sa vjet i ki? Po le më sa vjeç e kam unë, po ti sa vjeç e ke ti? Po ti pse i sha njerëzit nga ropt ti? Kush i shan nga ropt? Ti ere ke shajt njerëz, pa ke sharë ti? Unë s'shaj kërkon Po nga ropt. ça s'ke sharë ti, s'ke sharë, Unë ke me sharë gjysën e ti, Shqipënisë u ropt. bu qerr keq se me Ti ptej, ka o sharë. o skeletur. Po 40 kg një në xhametin. Se këtë të pasoja e kam për ty unë. Po, Pse më i ke pasojat nga me, ça? Ça O pasoja Gëza, ke? Unë të kam o thënë se Gëza, shaj miletin me ropte? ça, po, do me ta, a, do me ta imponu një sen ma të parën ty, Aleksa, kuptoj me fol. Dy muj para pushimet verës, kishe pas pi alkohol. Ja fute vizë. Apo? Por atë djalë që e veçëm la mu shpreh deri në fund. Ma bone mu audiencën për me rrit, ta kanë incizim, tali, Noizi, ta si i kërkon ta dy falje. Po jo, se i kishe sha më para ti. o Mbyll e gojën, byth qirë djalë Po le kurr, më rrët kari, ej. ruspi mashkëll. I kërvari ka zika o zi, i kër e, dila. e, pritër, Jo më burë se se do me mul mu meti, si ku ja kam bo. I kër e karë ka angër bylla ke shku ke shajt miletin me rëpte me motra. Normal që do të gjushin, kar. Qa prisi ti? Pas kam bo unë ty intrigën. I kër e do me mul mu, gjasme, me mzirë mu keq, se karja mund, më futesh ti mu në klapa, unë këtë Kujt i fus karin për klapa? Mua gjithë me m'bo klapa? Klapa mu, unë pidhi sëmës. Ça të bëj kur pi nja dy gota, unë që s'di ça karin bëj. Rrot karit, pas kam bo unë ty pritën. Ty të kanë shim byth, të kanë rraf se i ke shajt me rëp. E të kanë rraf. Tallje dhe karin, i shaj me emra, motra, shtjeret e me, me mbiemra, me gjona. E ta pas kam unë fajin ty. Ikëre, ikëre, ikëre. Po lejo zio se s'futem më me të, po se s'qat me mul muaj me bë muaj. Po ikëre kush është ai se s'ja kam nevojën, jo ati po as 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 familjes time s'ja kam nevojën për jetën që më ka dhënë. Po jo mos s'ja kam nevojën atij, po nuk vi. Po të futa zio, po çaj se ti rrisë të rrit shahem me të tani, le vari ka hiç. Po jo, jo, hiqu ti, nuk e du, bish, nuk e robe. Jo, nuk vi rob te motra, ik se nuk, pa çes çes do bëjmë tani legen me atë aty. Po i kër djali keq, kush ka pren besë, ty ke shku ke shaj tjerët nga robt e nga motra të kanë gjujt. Qa faj kam unë, kar? Ti më ke fut mu në probleme, mu me njerëz, e di shumë mirë. Po i ka kart, pas kam fut në ty në probleme. Unë kam qenë për herë këtu të thonë mos shaj njerëz. Të kam thënë unë ty në herë shaj njerëzit e? Le, le, po le, s'ja vlen u marr me të atë. Për zot. Po i ka qatë zim, po i ka ta futësh ti mu në klapa, o me ti seni. Po, kur kam pas bon intriga, kam qenë klas 4, o burr. Në klas 4, njëshi intrigave. Njëshi intrigave në klas 4. Konkuroja gjimnazet. Hajde, hajde, hajde. Le marë burr se do audienca, i të ka ra fama, nuk të nez, mo. Nuk të nez, mo. Të futa po qa me u zi me ty, unë nuk du të zije me ty, me u sha me ty, se s'jam rrot kari. Ha. Ta nezi cigare e herë, po qa vari karë, si më ke futur, e ka rrafë, e kanë rrafë, e kanë thy, e kanë tërë dhe bish, mileti, di, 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 e kanë qa komplet kafkën edhe, edhe ka i natë kari, se ja kanë qa komplet kafkën, ta kanë qa komplet ftyrën, gjinja edhe, qa karin ke me mu, unë ta kam qa, unë ta shaja, Budall, unë të kam thënë mos shaj, rri urtë, shih fallet e tuja, kam pas dhënë kritika o kar në telefon, kritika, e di boll mirë ti. Se ta çon komplet fytyrën ti nuk ka fajim. A kupton? E di unë që e ke merak ti. Çare komplet kafka e çame nënë. Ka inat kari se e kanë rraf. Mu edhe kur më kanë kap të paktën më kanë lënë. Se dhe mu s'po them, mu të paktën s'më kanë rraf. Jam tregu i zgjutun, kam kërku falje, kam, kam vënë trunin në punë, nuk jam tregu si ty, rrot kari. A kupton, mu më kanë kap, po unë kam vepru, kam shpëtu e bishe. Tu menu si me shpëtu, kam shpëtu. Po ti o kari që e bëton tribale. Ku? Rob shpije. Thash se si të hap telefonin. Po Tha, Jo, më ti i ka me marrë cigare. Dhe më me të burr. Tani në gjokë tu Prish shpejt, Kozak, Jo, jo, për kokë Një denarë. minut, një minut, një të vdek, të vdek. Hey, Me Kozak. radhë, do flasim me radhë. Prit shpejt, Kozak. Me Për radhë. kokë një denaros, sekundë. prit shpejt. Po, pa, bisha nuk du të zije me ty. Hiq, a hajde po hajde si fut në live, prit shpejt. Përshëndetje, Një minut, përshëndetje, ç'a bëne? mang shkarin deri në vdekje. Mang shkarin deri në fyt, a je mirë? Të pëlqej, ha? E, pëlqeu, e? A bone të meme. E, ngjë këtu tani, ngjë një sekondë, o, o toç. Ja. Vetëm vetëm kaq më thuj. Ku të kam, ku të kam preu një herë në besë ty për kaq vite që më njeh? Mund të kem bë shumë pisliqe, mund të kem bë pisliqe, nuk them që s'kam bë. Po në besë sa të kam pre në herë o legen. Amër. Edhe thuj në herë që un kam dash ty me të fut në sherr. Me të dash unë për herë o meto. Qetëso, o djalë varikars, rri mirë. A të qysh jetë, jo kozak, nga meti. Ti gjun, në flak benzin, dhe tani kështu me, me ujë, me shuk. More, mos s'bon, more, mos s'bon. O kozak, nga meti. Halal e ki çdo sen. Se doli tabela o xhiro. Hajde s'bon sa. Erdha, erdha, erdha. Në gjami. Qa ndodhër? Ku i ku metër? Ku i ku metër? O Erlo. Po si ka mundësi më dha, ma qojnë live-in dhoj dhoj tipi më dha. Hmm? Rri mirë se ju bllokoj. Aman o vllai mos më bllokoni se më keni sulmu shumë. Ra, aman më leni natën. O ti Erion, po ika bisha mos shoh kështu gjona se i kam bezdi o burr. Po ika vllai im. Ik se s'jena çuna që shajmë rob ne vlla. Po ik. O të sonelli, so pa blok, ku jetë angsha zemër, ku është ky meti seni? Çoja o dhjo. Ça, ça të ndorri, vlla? Ha? S'bën as zen pra. Po rob ta si sen e pash. Ça bërë? Ku Amedi? Po live më dolëm gjithë valla, u shkëput, ja ku është? U, u shkëput valla. Jo, unë isha Po si më zio, ma çojnë prap live-in o burr. Bone, Do të më prap aty, o. o. bllokoj Si ka aty. mundësi më dha me rob shtëpie më dha. O koz, bllokoj aty. Te butoni. Po e heq, më kush është ai moderator që shkon e heq, se do ta shaj nga robt. O e qanë të mytë ke priti boja lirë. Jo, jo, zio se rob ta zio, ja se na sha familjen. E bllokova, e bllokova. Sa sa më ka sha në në model, i që ti rob. Se na shajmë shef në sha në zio. CFC po vlla. O kozak, leki tu muhabete, më trego si ki hallet. O vlla, i rob të e kam pa shaka, si si të ka ecë puna te kjo dyqani? Mirë të punu jem koz, të mbjetu. Sa lek e bën i makinë? O zio, a ke pa ça punë ka hapur? 4500. 4500. 4000. Po nuk janë në Zvicër, o vlla 4000 kur gjë. Po pika pika më shët pusi, o koz. Ha. Në gjametin. Ta Aleksi është që gjyqtari jonë tash. Unë e marrë dhe advokat mbrojtës. Po edhe si gjyqtar. Kështu, ma mirë tërheqe lamdën dhe mas, rrim prap shok, je i falun, je si je, s'kam ku me qu. Ma keq se për ty as për mu jo. Po prap. Pash kish lashit, qa është ai emër që ke vënë mrapa? Tony Montana, rëta. Pështo po dallja me e di seni. Pash kishën e lashit, rë. Me e di seni u kash vë të është si të ajo, i rë. I, i. Po se ka të kështu të? Por analfabet, a din ti i-ja si duket edhe teja? Pra, i-ja është me pik, jo me bisht. Po, pika është korona. Ai që është moderator te mua dhe po e bë këtë punë duke tallë kare. Ishe dje në kazino? Ja qifsha tan ropt ku i ka. Tan ropt mu m'pidh ja qifsha. Po çuna ishna 3000 vetë. Ta dini rë. Ai që e bën këtë punë, që është moderator, Ore ka po futu tani te moderator dhe heki. Ë? Po futu te tre pikshat? Po ku ta hesh më këtë moderatora kari më dha? Futu te tre pikshat? Ku janë moderatorat? Po, te tre pikshat. Hos. Të kallzoj, të dalë te tre pikshat edhe del aty komentare. Po i ka dham leni rahat, o moderator i keq, o fëlliqësirë. Po moderatori është si. Ka përfshirë atë motrën që e ke ropqim. Ku me e gjetë o met, aman o burr. Ore vlla, tani ku je live? E ki poshtë butonin. Po, tre pikat, po. Ols Nazari. Olco. Po ku je o kozak? Ka bëne. Ha me, ku me çu tani? Ols. Po Alex, ku je? Po Alex, po si ka ndru prap ti? Prandaj si tani nuk vlen më katër veta, s'ma çojnë dot më, po vari kar. Kush ta çon dot më? Pse i po jo, kërkesat ti me kozak? Pse po si i vështirë? Jo, më ishin hap kërkesat e ma çoshin 2 milion vetë. Po vëllai, unë jam kam dal vëlla, na sa mbet. Oj, si të kam vëlla? Po, po, sa. Mirë, vëlla. Tek i djali. Mirë të urrit. Qa është kryesore? Ti ke kthy prap live-it ti metro? Jo, ore, Aleksi mu fut, mur telefon. U futa për Aleksin. Për zotin se më ka, më ka thirr nga 3-4 herë ky, ky shoku im. Ça halli ka pas Aleksi që të ka fut? Jo, Aleksi s'ka, Aleksi të të me bërë. Për zotin jo, më tha Kozaku, fute, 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 unë e mora në telefon. Se ky Aleksi veç kur ka hallet merr në telefon. Aleksi as kur ka hallet s'të merr, ajo është e keqja. Që me pas, pa të që e ka Aleksi një të mirë, s'ka as halle. Rob shpije i kam kështu, shtash si ka një gjashtë muaj më atë. Aleksi ka halle që s'të ndihmon dot më. Ja, shtash ti jam fikso. O Koz, a ishe dje në kazino? Ka mër mo lek, qa lek shka, ka met piramidë. Mirë, po ti ça të thënë njerëzit do i lexosh u. Po unë të pyes si shok a është e vërtet. Po ça kazino kari, po edhe po të jem kazino, unë shkoj, s'ka ndonjë problem. Pas ke qenë se e shoh e pash me mik fytyrë, se ti ki Po jo, më bu ça kazino kari, kam qenë tu pirë. Sa lek lek o zot. Po jo, më se në kazino, se shumë me të tua, s'të fut njeri në kazino. Mos më lejnë për kazino, jam blacklist, po. Jam problematik në çdo kazino. Oh, si, sa rren. E firmos, pas ka çu Beia me firmos gjithë. Ja, ja, po kam bo probleme në në motë. Kam po më para sherre gjana e s'lejnë. Shkove për dore? Kam qenë si meti dhe unë top list. Ja, top listin burrat. Black list, më fal. Fero, Fero, po çfarë po më shkruajnë Fero, Fero? Respekt për Fero, Fero, Fero. Respekt për Fero në bishe. Shumë mirë ke bo që i, i e kthy muzikës o Pabloko. Ke bo gjën më të mirë. A ngjut Kozakun, më gjën më të mirë. Por, gjën më të mirë ka bo, pse është super talent, pse mos të jetë këngëtar, pra. Alo, më i ri është 26 vjet. Po mirë mos e pushim, unë ju ka dashur çik pushim. Po vlla, me reflektu. Ndëni medin. Pi hoxhës nuk bo, nuk bohesh melek, mu bo hoxhë. Pse? Bash pak problem. Pse më ke Elvis Naçin ti me super lekë. Ma Elvis Naçi ka ditë si. Fero ju ka kthy fejës, ju ka ik drogës alkoholit, Po s'u dash me lënë muzikën, sa që talentum djali. Po më në fen, në fen e ndjek qa fe dush o që lirë ka. Po vllai, Gjynah është me me lënë muzikën. Për punë fe, ke edhe Baby Gang që është musliman. 1000% pi bark non, po çfarë do të thotë kjo se nuk e respekton fenë? Jo, ore, kush tha që s'e respekton fenë? Si, si. O kozak, kush tha, çdo kush e ka për vete. Po, bre. Do që Do hapim në i lojë o zi, ore. Ti Po kush është unë dashuri? unë e Olci ju dy. Po me Vëllezër. me Hyseni, po jo ore kundra këtij, më dha. Unë unë e Aleksi këta dy shokët e varrosit bashkë. Kozak, a di a- Kozak, a di ti kujt ki të fala? Okej, unë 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 e Olci. Prej Unë kush? unë e Medi. Me Jo, ti Pujani. Jo, bashkë o Alex, çfarë thotë? Ka shokët e varrosit, o shok. Megi të bën të fala. Kush i bën fala? Megi Pujani këtu. Pazare! A e njeh Kozak? Pa lejo me të burr, çfarë rritu për me emra më vllai im, kot pa lidhje. Por vëlla, është lajkëm Po mirë burr. E, ky Medi vllai është në Zvicër, ky do më shkruaj ty Kozak, ti në Shqipëri. Por, po e di unë çfarë lloj intriganti. Je, mos i ha këto gjona Kozak. Mora se jam unë ai djalë që i vos njerëzit o o Olc. Po zio, çfarë menimi ke për Metin? Kot me të pyetur. Do pyes Për dhe Olc. zotën, ti e njeh në privat, Olc e njeh edhe ti në privat Medi. Unë e njoh edhe live. Po pra, shumë, live. Për zotin s'ka lidhje me live-in, o vlla. Bile, kur kam bo muhabet, kam net një 2-3 orë me ta, thash o tak, thash, qa po? Po me na njek, tha rob, tha mërë burë të bo, po mos bo që shtu se i qive rob, se nuk shko, thash, se eshtit ky burr, o vlla. Po thash Po, jam i po. bo vëlla, thash për djalë të mirë s'na kqyr kërkush. Po rob që shtu, tha, i thash e ke pak ma zosh, po më vlla, po rri që shky si je, më burr, tha. Tha jo po, knaqem kur i shoh numrat. Po iko me tash me gjithë numrat, po ti ka në djalë shahir, rob. Njek A, të qifsh. zakën mrapa. Ja, ja qifsha numrat e nonët kishin pasoja edhe këta numra. Kishin pasoja po. Kishin këta numra pasoja dhe viral më bo kish pasoj. Me që nuk i mos i pa që me tim. Veç Kozaku ja ka pa hajrin. Ti u trem, sa u rraf, u trem më bish, nuk shau. Jo, Kozak, unë nuk jam rraf. Në ndrro. Bëri për mirë, dru. Kozak. Unë nuk jam rraf. Mu më kanë pre mbes. Mu më kanë thirrë me hongër me pi. Su më kanë rraf. Kisha Ti shku ka ti ti ka lut levreku në përbark, je, Kisha pastaj. shku mu rraf, kisha shku me njerëz, e jo vetë i dyti. E, ai ajo ajo historia e levrekut ka më ngel histori o me. Levreku vëlla të ka dalë për hune. E, Po Kozaku e ka ditë punën e levrekut, që më thaj ke hadhe një, hadhe një. Familja s'kam ditë gjë për kokë këtu. Një kokë, një, një, Kozaku, Jo, jo, vetë krujt e ti, po. le. jo, Kozaku ka qenë, Kozaku ka qenë, do me thonë, indicia parë. Indicia Ja, ja. parë ka qenë Kozaku. Kam ditë gjë për kokë këtu mi dërë. A di ku kam dyshu, se unë e hongra një peshk. Tenar, se qoftë se i, i, i kam Kur tha, pas një. kur tha ha dytin, a? Për, për, për kokë qurin ma dha dhe të vetin, të ha dhe këtimin. Ishin dyt këtë mash, na? E hongra peshkin e dytë. Ups. Rëp të ka hëngër me vërtet. Tha do të patate, tha shpiri edhe patate. Hajde, ti je i shnetshëm. Qy qyr hongra unë e patate dhe peshk, o vlla, u përcova trupin. Hajde, ti je i Do të shnetshëm. kish ra, do do kish- do të kish ra Edhe të, edhe të nesrit ku, ku më niset çfarë restoranti hëngrëm aty peshk, kozak prap aty. Jo, s'kam qenë unë. Po, Jo, jo, që ishim aty ta ishit ai luksi restoranti. Unë e ti. Ah, po, rëp, su të lagja ime, po, po. Edhe aty më tha, ha peshk edhe se ki nevojë tha për vitamine ti. Është mirë më vëlla, është vetëm peshk do. Edhe karkaleca tha vëlla, sa të mundesh, tha mirë tha me veti rrugës. Met, po, çdo kujt mund t'i nallë burr. Unë, o, o Ols, ta musha unë një kese me, me peshk rrugës, ha peshk, Dhe lehtë më levre. Ja, ja, se, se ke harë dronin aty, kish dal peshu kur ke harë dronin. O, kozak, o, nga që po të kallëzoj me, unë isha kom përjetu aty 10 sekonda ti behia i shkru du të kru dova të vorre, kozak. Po që po të kallëzoj. Si? Tash ti shekom ti në kom të mia, behia i shkon sot të vorrët, ku të knu ty taravia, ti kishe shku për ti. Nga kuptu? Po të shkon behia, inshallah çuni im xhenet ka shku. Me ato kile që ai ki, ti sa kishe përjetu asaj, asaj, po, uj medi, Po vllai, po e di si është puna puna vagës, se ty do të më thon vagë peshk. Sa peshk ke aq? Aq më shumë. Kur të shohin trup të madh, rrafin fort me të seni. Aha, a Kur të shohin trup të madh, rrafin fort. Për balans. Ti ke pas peshë. Nuk e kupton ti. Çuna dhe goca, shkakoni Unë jam i vogël, bëni follow kështu. Unë e kum shku me Sa është kjo Alex? me nejt me hangër me I për aj. prap. Jo mu rraf. Këtë ka, këtë kanë të keqe këta, këta që janë trupat Ja, me. po një fibër, mëdhenj, Ku i rrafin, gjujnë fort. Ore shok. O Gersi bad boy, po të bëj follow. Po Ah, kë, si e ke opsa? Jo. Hë? Oh, vetëm më dul edhe mu. Çe i del ti? O vlla, bëjnë raporte më po. Pse bën report? Po se di, o vlla. Pse na pse humbëm ne kur doli ky Alex? Po edhe Zios, edhe Zio doli shpa. Çfarë raportesh bëjnë to? Tamane mos më bëni mua, ju lutem. Leni rahatën keni një. Si e kuptoni ju që i bëjnë raporte, mos më bëjnë mua. Po del ajo atje. Ta bon. Ku Ahmedi? Ja se iku se i doli i doli levregu. Ue na rrafi Kozaku vetëm rëpër. O Zio, gjo Luani. Ka marru loja. U rëp na rrafi olc. A hyni qa ime? Po me, që të thëmë? A? Qa thot me i dëkës? Qa thot? Që qa shkruar? A do komento këtë herë, o Met. Se lexo Erdhi dot këtë. më të kallzuar. Çfarë? Hajde këtë herë. Jo, s'ja thom dot o me, dro. Po ai ishte Dhe mos ta dhe Zio me vjedh njerëzit tani. Rëp 200 veta, vrap kurioz. Jo, kurioz, po e di o ku, po e di. 300. Erdhi këtej tani. Po han gjalën thot. Po. Ku a mërë burr? Ka muhabet të omël ajo Zio, po fute rëp. është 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 i mirë momenti, s'është i keq. Po bën tribalin. Kërkoj punë, thotë, ky, mos i hajdut ti. Vjet punoj javë, vjet ti. Po si se ja kanë mshel rëp. A e ke taku gangën Alex? Për zotin i, s'kam dalë kërkun. Po të Leo, aty është Leo. Po po. Si kush erdhi o Zio, me nivel 51, s'kisha pa në herë. Pas ka dalë niveli 51 o Zio. Po. Kapedan. Po da e vil. Po Pas ka da. dalë niveli 51, po si ka mundësi më dha. Çfarë E, niveli? ku ishin të moderatorat, ma aman, ma Zio. rë. Ore, ku Ahmedi o vlla? Po të thotë, po ti e ke. o. Jo vlla, jo sa i tash vlla. A qarë pjell motre djalë që ka ky moderatori im edhe. Që ti gisha moderator. Po që ka për t'ja shi familjen, apo që ka pjell ropsh, njeri, jo njeri. rë. Po pse çka ka bë? Po janë më hap kërkesat, unë i mbyll ai i hap. Po ti Ka mos do- e jep si drejt atë. Po ja, s'di si janë kam dhënë, vlla, kush se di më vlla. Qa çajt me moderatorin këtë tipi. Tani do hapi moderatori TikTok do të çaj. mo. Si ka mundësi më. S'majnë më. Ka mundësi më dha, si ka mundësi, o zio, aman, o burr, ma trego pak pash kokë Leo, o burr, ma trego pak si të bllokoj o vllajin, të lutem o burr. O zio, Ore, ku na iku Medi? por Meti do vi, po të lutem o burr. Shko të tre pikat, bllokoj mshili. Po pra, shkova të, e bën atë që më the ti, po Mos ai i hap. hap kështu ngjyrë jeshile, le ngjyrë kështu, gri. O vlla, moderatorin du me zhduku. A hyni me banditin, a? Futni, futni se po iki unë o zio. Jo, Po, jo. hajde, jo, më s'ka lidhje, nuk kam Jo, gjë. vlla, si unë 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 ju erdha juve, s'erdha ty ke unë. Shife. Jo, vlla. Qa tipi ka aty? Po me këtë cash money, na hyti. Unë hy me të gjithë, unë s'kam problem. Unë s'kam probleme me njeriu.